Duke që më vendosën aty tek banka e të gjykuarit për të më thënë të gjitha të zezat, dhe në fakt askush nuk ndaloj qoftë edhe për një moment për të pyetur valë si u bë që ky përgjim i ashtu quajtur autentik, tërsisht i montuar, të përfshi pikërisht figurën apo personalitetin tim. Njeriut, femrës, shqiptare, në një shoqëri etnikisht të fragmentuar, ku shqiptaret nuk përbëjnë shumicën, nuk kanë kontrolin e plotë dhe të barabartë të institucioneve dhe sidomos të ministrisë së brendshme, të jetë pikërisht ajo e cila ja paska shkelur moralin e saj dhe paska dënjuar që të ketë një lloj lidhje të insinuar me një ministër. Nuk mund të them akoma të nderuara të pranishme nëse vërtet ja vlen që unë të vazhdoj apo cila do femër të vazhdoj betejën politike. Sepse mendoj se akoma jam duke vuajtur traumën nga një goditje jo e vogël. Dhe më falni për emocionin, po realisht kjo është paraqitja ime e parë publike pas asaj ngjarje.